Sırtın bir alıcı. Ekspozimi i këtyre veprave të artit nga aktivitetet e Ministrisë së Brendshme dhe të Kulturës. Për avokatin e Gjergji Thimios janë në kundërshtim dhe shkelje të ligjit. Qazim Gjoni thotë se këto vepra arti janë të sekuestruara për llogaritë një procesi hetimor dhe kanë vlerën e provës materiale. Të gjitha sendet të sekuestruara nga ana e oficerëve të policisë gjyqësore ose prokuroria nuk duhet të ekspozohen në asnjë ambient deri në përfundimin e hetimit të çështjes. Kjo është ndaluar me ligj në mënyrë kategorike. Kemi shkelet ligjës sepse nuk mund të bëhet ekspozit me këto objekte të cilat një person pra ndodhet në hetim për veprimtari penale. Një ditë më parë ministria e kulturës e pyetur për ekspozimin e këtyre provave materiale në galerinë e arteve, tha se është marrë leje nga prokuroria. Gjithë ky ekspozim është bërë brenda të gjitha rregullave në komunikim të përhershëm me prokurorinë dhe policinë e shtetit dhe disponojmë të gjitha lejet e nevojshme për ta bërë këtë ekspozim, siç u thash, në kontrollin e forcave të policisë dhe të ekspertëve të policisë hetimore dhe të prokurorisë. Zyra e shtypit pranë kryeprokurorit Adriatik Lalla shprehet se provat e sekuestruara janë lënë në ruajtje në Galerinë e Arteve. Ende nuk është e qartë se me çfarë kriteresh. Galeria e Artit cilësohet si një ambient ku mund të ruhen provat materiale. Shmanget në këtë mënyrë pyetja nëse i është dhënë apo jo leje këtij institucioni për ekspozimin e tyre. Një ditë më parë u zbulua se objektet e sekuestruara nuk ishin 1077, ashtu siç lajmëroi Ministria e Brendshme. Sipas këtij institucioni, dyfishimi i shifrave ka qenë një lapsus. Enët e bronzit në njoftimin e parë ishin 522 të tilla, por realisht janë vetëm 8. Lapsusi në fakt gënjeu edhe mediat botërore. Për avokatin Gjoni të gjitha veprat e artit të sekuestruar në banesën e Gjergji Thimios janë të regjistruara dhe nuk mund të tjetërsohen. Dy vitet e fundit Thimo ka paraqitur disa vepra për regjistrim, të cilat nuk janë regjistruar. Veprat ai ka të regjistruar në Qendrën e Kulturës. Ka disa vepra që janë të paregjistruara, për cilat ka aplikuar prej kohësh, prej më shumë se 2 vjetësh në Qendrën e Kulturës, por që nuk i është dhënë përgjigje akoma, sepse po hetohet në drejtim të origjinës dhe vlerave të këtyre veprave. Para gjykatës, të premten koleksionisti i arrestuar pretendoi se të gjithë veprat e sekuestruara janë në pronësi të tij dhe për atë kishin dijeni të gjitha institucionet, qoftë edhe ajo e ministres Mirela Kumbaro.